Mirë së u këthit plap me një video të rëve, unë jem Vada, edhe pra sot të me dostin tem, edhe njerën a këthit me një video me mega shqip. Let's go! Okej, kena këtu ka 3.000 dolar në balon, së një kom 3.500 për video s'kallu, unë është ta e mani men. Edhe njerëz, nëse do një mi fitu 2 sene për Vada, të free, keni 2 kodën në description, një bëni paste të edhe fitoni 2 sene për meje pa pare. Edhe kush do me shti parën këtë faqe, mundësisht ju lutem krejt dhe përdore në linkun e parën në description ose kodin Vada, për me nimu Vadën me siel Vada prap video me Panda Skins. Okej, daily card në dyshin. O, nishin kështu e prejkë për diçka, ma... Nejse, Ai 25 boti cent. Valdrin se e kon bo një case battle që ku me t'call. Bëna krejt, shpejt, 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 hare. Vesh pak Me se një armë. e pas na bo pak si shtrejt. 1900, ka e pe ulli pak duezën, ha? Ullë, ullë, pak dozen. Unë qëtu pe bëj një open quickly, mos pahiri, në qësi, hade, 93, 15, mirë, ujë. Okej, a ki kryu? Po, e bon me create battle, veç më nëshmi një... 753, një snake bite edhe 2 hedgehoga, okej, mega. Po hinë ashtu, o të këshurim se qka për mune me bo këtu, one kunder teje, are, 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 uff, që shumë ka kalu Dragon Lore e pa. Crispy. Oh, let's go. Oh, Ej, atre. që shta qenë, vla? Okay, une 1500 i vite, ej, para me në. Valdrem, po du mi vet keq ata që i këshu në videot. Ako njëri alo më të furë që të ka mujtë dhe sotu në case battle. Kur, Qut, hiq. përgjësi, përgjësi. Kur, në panda s'kjenë si më konë baba, ka me mbet alo. Meri që ato nga Pret. 2400 mula, mos fëllë shumë. Dy kuaj. Edhe. Hajde dy gloza. 676. A je gati meg? Yes. Hajde. Hajde, Hen shkojna. edhe me të mujtë, okej? Okay? Shkojna. Po, 3, sa 2, për 1, video? okej. Qore 400 ja? Ti shkoj, Po, pa? Eps. 400 ja. Hajde, edhe që të mujta. Jo, ah, fuck. Edhe që të ku me të mujt. Nalu shtu! Jo, une. O, ah, për pak. Me nëvëta që ma shumë kushtim. A më jem 4 muj? Jo, kur një jetë që, për pak. Këqëre. Di, për pak. Këqëre. Për pak! Për 50 euro të gëmujt. Okej, një mishe, nice. Shkojnë a prap të battles. Edhe të kryoj edhe një. Meg, kësa here, sa pari ki? Në momentin i kam edhe 2085 euro. 1200 kanë me të shku qëtash, Meg. Qysh Hinë po që menon që ka tu, më shku? po nëse i fitën, mirë, nëse si fitën, shkun. Amon e Po, fitaj. hajtë se shkuen lark, dhe në Prishtinë tani del naj par. Oh, bisha! Ku Del naj kur dy par gjena shumë afer, dorte. ha? Hade, e fitova? Ja. Si Hade njën ta. frap? What? Yes! Yes! A, zëtë, Yes! shumë top ta. Vish Ta Dragon farën Lore mesh. mës t'vjen. Ja mre. Ku GG! pas ka shru. Baba, o Ku pas ka këtu! shru duran sa farën mesh, diçka. Sa i fitova ashtu? 2000, ha? Av. Meg, definitivisht. Sen s'ke fitu, te qa kom fitu në 3999 Ma ki galu. Edhe sa t'kan met? I kam edhe 1974 euro. 974, okej. Okay. 974. Oh, unë s'kom. As për shto. Okej, qëtash po. Hajde mega e gati. Hen qëtash, shpejt. Ma goti kur njetë që më pomeq. Qke mundet me të nëzirë, ati një mkaj bëj kitë sen për ty. Po, veç për mu. Hajde gu ngrë, opa, si njajt. Dvi këta Fix. fejke. Okej. Po s'na bë bej, po Oh! gjuje kit. Oh Gjuje my këtë god. mut. Oh my god. Qe, mramu. Shumë më mirë. Opa, 130 euro! What the fuck? Edhe, e fitova... Vitove. RIP. Pasporet të nësë këna nëzirë. Këtu... Së përfoli Pasporet që a të këna nësë. nëzirë, së përfoli. Sa pari kishtë tash, 0, Këtu do me thonë die minus. a? Okej, okay, ju kom kalzu njerës që... Vada është shumë i fort edhe...
është të fitu qëtash, i kam 3700. Kështu që Meg ishte shumë knatësimet mujt. Unë ja, knatësi nuk e hitë, se unë e me të në 200 euro. Qa me bunire me 200 euro? Që tash një 800 shë vada ka e qelë qëtu. Për me dalë shumë profit. Okej, okay, 4 hedgehog ka i kom qelë. Te këqyrim qapo na vjen, edhe direkt, o oh, që kjojmë fort na veke, nale please, nale please, nale please, please! 1000 euro ke. Okay. Ama te këqyrim sa i këna fitu 700. Okej, okay, qëto 700, ta shti vada o ka i qënë në skin dice, krejt more për 1400. Kështu që përshkojna? Yes, GG. 1400 plus 2900, buen 4300. Ta shti... Piqelim edhe 5 snake bite-a për 1500 qëtu. Kthejem 2500 ku kem. Mos pahiri për në rogue, knifar, dragon lore ose diçka tjetër. Hajre. Of. Shumë keq. Shumë keq. Këgja keq. 994. Prej 1500 ve. Okej, okay, përpërvojna për sëri me... Ose ju, a di shka përbojna. Piqelim edhe 5 thika qëtu. 5 thika. Që bojnë 1130. Në zërën një pandë në poshtë, më sarani. Open quickly. Edhe 1100. Okej, okay, super, s'këna hub kurgjo. Edhe përshkojna me një kontrat Megalux. Për fund. Tashti... Megalux! 1700 i këm, prej 2100 ve njerës, minimum më në nëra 500, maksimum 8500. Shkojna? Shkojna? 6000 t'lutëm. San hiq, skin dice me njëherë e morë këta du t'me vose. Jo! Njerëz o konë shumë keq. Për mu o konë dhe me thonë definitivisht keq. Edhe pse me i gësja kom kësy e kom mujt shumë. Këshëre Valdren, ti për... ke mujt vesh ku me ta kësy. Adin qysh. Qëre, njerë më ke mujt, njerë të kom mujt. Në vigjen tjetër, merë të vesh gjithë shka. Kështu që... Shkime diri atëherë. Diri atëherë, kushtin pare me kodin tem është mbrejti i pandaskinësit edhe ka me pas fat ekstra. Kallë një mirë edhe shimë në video në rrëdhës. Tëmë këllëmë! Bye bye!